Kanë vdekur dy persona të cilët u lënduan këtë shtu në një aksident trafiku në fshatin Krushefe Madhe në Glinë. Rastin për mediat e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi. Mjeku kujdestar në emergjencën e spitalit rajonal të Pejës e ka konfirmuar vdekjen e dy të lënduarve në aksidentin që ndodhi në Krushefë, ka thënë Gashi. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 18:10 minuta. Në aksident është i përfshir treni udhëtarve dhe një kombibus, siç bëri të ditur policia. Dy personat ishin dërguar me emergjencë për në spitalin rajonal në Pejë, ku më pas ndruan jetë.